Përshëndetemi në këto momente me Zotin Nesho, i cili po na pret. Diplomat, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne. Të mirat. Gjithashtu, ju keni një eksperiencë të gjatë, po themi, në Shtetet e Bashkuara, e njihni shumë mirë se si funksionon politika aty dhe së dje ka qenë një ditë e rëndësishme sa i takon zgjedhjeve për Senat dhe për Kongres. Si e shikoni këtë betejë ndërmjet Republikanëve dhe Demokratëve në kushtet që ndodhemi? Në fakt, kjo është një ditë që jo vetëm ne që e shikojmë politikën amerikane me interesit demokracia kryesore sot në botë, por vetë populli amerikan, midterm election, zgjedhjet e ndërmjetme, me disë dy datave kur zgjidhet presidenti Amerikës, dhe këtu kemi dhe vëmë një parantesë që pushtetin në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ndryshe nga demokracitë perëndimore, është një pushtet presidencial me fuqi të mëdha ekzekutive, prandaj është pika kulminore e votimit të popullit për 4 vjet se cilat politika të një partie ose të partisë tjetër për krah. Por zgjedhjet e ndërmjetme kanë një rëndësi shumë të madhe në Amerikë, për arsye sepse gjithmonë populli amerikan sjell balancat e nevojshme në politikën amerikane. Në qoftë se një parti ka fituar presidencën, shanset që në midterm election ajo të kundërshtohet dhe të sillet balanca janë shumë të mëdha. Në këtë kuptim, pritej që Partia Republikane të kishte një rikthim, të mirte dhomën e Kongresit Amerikan, dhe kjo fitore të ishte brenda asaj vazhdimësisë së korrigjimit të politikës amerikane. Por në fakt, ne shikojmë që ka një valë më të madhe të republikanëve që po fitojnë më gjërë dhe ka mundësi që të fitojnë edhe Senatin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjë që është një fitore jashtëzakonshme, me një diferencë shumë të vogël, një vend ose dy maksimumi. Cilat janë shtetet që janë vendimtare, po themi, në këto zgjedhje? Si gjithmonë, kur bëhet fjalë edhe për zgjedhjet presidenciale në Amerikë, por edhe për to për Senat, janë disa shtete që duket sikur i vëmbulën pastaj rezultatit. Ju keni drejt, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjithmonë janë disa shtete, të cilat amerikanët i quajnë swing state, që nuk kanë një traditë votimi në përkrajen e një partie ose një partie tjetër, po votojnë më tepër pas agendave të partisë, ndryshimeve demokratike të ndodhura kohët e fundit në këto shtete, ose politikave të cilat sensibilizojnë opinionin publik. Edhe në zgjedhjet e përgjithshme, për shembull, shtetet të cilat kryejnë këtë funksion janë sigurisht shtetet fuqishme si Ohio, si Florida, vendet të tjera të cilat nuk janë tradicionalisht si që është Kalifornia, që është demokrate kryesisht, ose New Yorku demokrat dhe vendet të tjera. Prandaj këto vende bëjnë edhe diferencën në zgjedhjet e Shtetet Bashkuara të Amerikës. Në rastin e tanishëm, kemi disa shtete të cilat pritet ndryshim rezultati. Për zgjedhjet në Senat kemi në Georgia, erën e u fitua nga demokratët, ishte një fitore që u kontestua dhe nga presidenti Trump, për arsye se pritej që republikanët ta fitonin këtë gjë. Duket edhe kësaj radhe, janë shumë gushtë, janë poshtë margjin të 1%, pra dhe pritet që tjetë një balotash në këtë vënd. Kemi në Ohio tashmë që u fitua nga republikanët, projekcionet e exit polleve janë që republikanët e humbin Pensilvaninë, është një nga fushat e betejës që doja thoja që përcaktojnë zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në mos gaboj, kështu ndodhi edhe në 4 nëntor kur ishte gara ndërmjet Biden dhe Trump? Po. Pensilvania ishte kleçka, po themi, e zgjedhjeve. Ishte vëndi që përcaktoj zgjedhjet, ka një rëndësi simbolike sepse është vëndi i lindjes të presidentit Biden, edhe duket kur i merë kështjelën e ti kryesore
duhet do të quhet edhe një fitore plus për republikanët. Ishte një ndeshje e vështirë në fakt, për arsye sepse Partia Republikane e vuri një mjek tepër të nderuar, i cili ishte me origjinë turke. Flitet që është nga produktet dhe përkrasit e gulenistëve, por shumë popullor dhe një njeri që kishte aftësi dhe të merituar në fushën e shkencës edhe të mjekësisë. Nga ana tjetër, kandidati demokratik ishte një senator i cili psoi edhe një strok nga ana shëndetësore, do më thënë një goditje cerebrale të vogël, kështu që e reflektoi edhe në diskutimet e fundit me disë kandidatëve, por kjo nga ana tjetër krijoi një unitet të zgjedhje dhe një përkraje, gjë që projeksionet më të fundit, që po e shikoj unë tani minut pas minute, mund të jetë me një rezultat tepër të ngushtë që demokratit ta mbaj vendin e Pensilvanisë. Megjithatë, projeksionet e fundit janë që Pensilvania, Nevada, Georgia, Ohio, që e thash e kanë marë republikanët, si pas janë në diskutim. Dhe ka shumë mundësi që zgjedhjet përfundojnë me një rezultat minimal për Senatin, po që është shumë domethënës që Partia Republikane mund të marrë dhe Senatin me diferencë vetëm të një senatori. Zotin e shoq, ndodh nëse realizohet kjo që sapo thati ju, që republikanët kanë shumicën e të dyja dhomave të ulët dhe të lartë në parlament apo edhe institucioneve të rëndësishme. Çfarë do me thënje ka kjo për Amerikanët, por dhe për politikën Amerikanët, të brendshme, më pas duhet nalën pak tek politikat e jashtme që mund të ndiqen? Sigurisht ka një do me thënje, e para duke kontroluar kongresin, dhe aq më tepër senatin, kjo është që administrata aktuale dhe çdo administrat që është në këto kushtet kur partia kundështare ka si kongresin ashtu dhe senatin, është një gjendje shumë të vështirë, sepse iniciativat e saj gjithmonë jo vetëm janë të kontrolluara, por edhe mund të kufizohen. Nga ana tjetër, marrja e kongresit, do të thënë që gjithë komisionet të kongresit do të miren dhe do të ndryshohet kryesia duke i marrë republikanët. Kështu që është shumë e hapur marrja e të gjitha iniciativave për të jo vetëm për të penguar politikat e administratës aktuale, por mund të krijojnë edhe komisione hetimi për gabimet që ka bërë, për dyshimet që ka ngritur opinioni publik, për administratën, për individ të caktuar. Nga anë tjetër, Senati është shumë dhe tepër i rëndësishëm, për arsye sepse kjo administratë do të ballafaqohet me vështirësi në aprovimin e kandidatëve të gjitha niveleve të cilat kërkojnë konfirmim nga Senati Amerikan, dhe senatorët republikan gjithmonë do të vënë kondita, të cilat jo në të gjitha rastet dhe domosdoshmërisht janë për atë politik ose për atë pozicion i cili shikohet nga administrata, por senatorët kanë të drejtë që për çështjet të tjera që i kanë në shtetet e tyre mund të krijojnë pengesa dhe mos aprovim të kandidaturave të partisë demokratike. Nga ana tjetër, janë shumë politika, sidomos politikat sociale, politikat që kanë lidhje me arsimin, me çështjet financiare, ekonomike të vendit, emigracionin gjithashtu, emigracionin e tjera, të cilat do të shikojnë një revizionim të komplet. Pritet që vetëm e këtë fitore, të gjithë politikat e emigracionit edhe politikat e tanishme të Partisë Demokratike për çështjet e emigracionit të ndryshohen, të ketë një politikë të re, ashtu siç ka qenë 4 vjet më përpara për kufizimin e futjes së emigrantëve dhe mospasjen e këtyre kampeve të cilat janë prezente në jugun e Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Në kufirin në Meksikën i referoni. Po, dhe një farë mënyre shqetësojnë opinionin publik amerikan. Zotin e shop, nëse fitojnë republikanët, nëse janë e përsi dhe pastaj konfirmojnë që fitojnë ata,
Çfarë ndodh me ne shqiptarë? Dua të them, a ka ndryshim të politikave të jashtme më pas drejtuar jo vetëm Shqipërisë, por edhe luftrave nëpër botë, luftës Rusi-Ukrainë, a e ndikojnë këto pozitën e zotit Biden për të marrë vendime në këtë drejtim? Në përgjithësi, politika jashtme është atributi presidentit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, edhe ajo do të vazhdoj, por mund të kufizohet në mënyrën se si do të implementohet ajo. Për shembull, Senati mund ndalojë veprimtarinë për krase amerikane në atë mënyrë që kjo administratë po bën. Duhet kemi parasysh që është për të lavdëruar që lufta në Ukrainë po mbahet nga një armatim i qëndrueshëm amerikan. Ka mendime në Senatin amerikan që duhet një qasje tjetër ndaj konfliktit. Moskoj deri në një sakrifikim të dy vendeve dhe krijimin e potencialisht një rreziku bërthamor ku Rusia e dëshpëruar nga humbja mund ta përdori ndaj jo vetëm Ukrainës, por edhe një pjesë tjetër të Europës, gjë që mund të shkaktojë një luftë të tretë botërore. Në këtë kufi, në këtë mënyrë shumë politikat administratës aktuale mund të kufizohen ose të ridrejtohen në një konfigurim të ri. Por kjo nuk e limiton ato linjat kryesore të politikës jashtme që kjo administratë do t'i vazhdojë edhe për 2 vjet. Sa për Shqipërinë, Shqipëria më e shikon brenda interesave të klikës që është në pushtet, nuk mendoj, ne kemi një kryeministër i cili është kameleon politik, e ka ndryshuar, ai ka qenë njeriu që për republikanët dhe për ish presidentin Trump ka thënë është turpi i civilizimit, por do të përshtatet ashtu siç u përshtat erën e parë duke bërë ato vizitat në Arabinë Saudite ku mendoi që ishin të preferuarit e presidentit Trump ose duke marr angazhime të tjera. Unë mendoj që ajo që mund na shqetësoj neve është që demokratët kanë qenë më të qartë dhe më të fokusuar për çështjen tonë kombëtare dhe për çështjen e Kosovës. Prandaj shpresoj që ne ta mbyllim këtë kapitull me një marrëveshje sa më të shpejt brenda këtyre 2 vjetëve, sepse një përkras si presidenti Biden është vështirë që të gjendet në politikën amerikane në kohët që do të vinë. Prandaj e vetmja kjo gjë është që neve mund na shqetësoj, politikat e tjera për një vend vogël si Shqipëria më tepër shiten nga qarqet politike shqiptare, sikur kanë influencë, por nuk do të ketë ndryshime. Sigurisht do të ketë ndryshime nga influencat po të vinë në republikanët, duke ditur që influencën që kanë tek të majtët dhe demokratët politika e organizatave të tilla si Soros e të tjera, të cilat vërtet janë një pengesë edhe në Amerikë, por për vendet vogla si Shqipërinë bëjnë diferenca të mëdha duke mbajtur në mënyrë të padrejtë klika të tilla të korruptuara në pushtet vetëm për të realizuar ato skenarët dhe qëllimet e tyre. Ish presidenti Trump e ka shprehur ambicien që kur të vi momenti tashmë pas 2 vitesh, do të rikandidoj sërish për të marrë vendin e presidentit të Shteteve të Bashkuara. Nëse republikanët konfirmohen si fitues të këtyre zgjedhjeve që mbajnë çdo 2 vjet për Kongres dhe Senat, i jep më shumë krah presidenti Trump për një fitore të mundshme pas 2 vitesh në 4 nëntor? Kjo është shumë e vështirë, ka shumë mundësi, ka një valë republikane dhe kjo tregohet nga prioritetet e politikës dhe populli i tij është opinion publik shumë i sensibilizuar. Ajo që e ka rrëzuar deri tani në thonjza këtë administratë është sidomos çështja ekonomike, financiare dhe inflacioni, çështjet e krimit dhe tjera. Domethënë është një opinion publik i cili jo do vetëm të kthej balanca që janë të nevojshme, por nga ana tjetër shikon me prioritete edhe kur niveli i jetesës ndryshon sado minimalisht, por qytetari amerikan e ndjen që ekonomia e tij personale nuk është në ato nivele. Nuk po flasim për demokraci të tilla siç janë në Europë ose siç është në Shqipëri që gjysma e popullsisë bieton vetëm me 5 dollar, ata shikojnë në kufit se si menaxhojnë
muajin ose ju mungojnë nëse lëvizin. Në qoftë se nuk e kanë atë komfortin për të bërë pushimet e dur, për të ketë patur një ekonomi më të fortë, edhe këto e ndëshkojnë qeverinë. Prandaj unë mendoj që në zgjedhjet ashme presidenciale do të ketë një kontest të madh, do të thënë një kundërshtim edhe nga Partia Republikane, a do të jetë presidenti Trump apo do të jetë Partia Republikane si sfiduese kryesore, kjo do të shikohet. Kto do të shikohet edhe nga rezultati i senatorëve, ku vetë presidenti Trump është investuar larg partisë së tij për vendosjen e individëve të caktuar, gjë që në një farë mënyre është një betejë midis tij dhe Partisë Republikane. Do të shikojmë, më falni, që kush do të jetë drejtuesi i Partisë Republikane që do të kalojë primaret. Mund të jetë presidenti Trump, mund të jetë ndonjë republikan si DeSantisit ose senator të ndijuar republikan. Një gjë është e sigurt që po të fitojnë republikanët, trumpizmi ka fituar me ose pa presidentin Trump në plyve. Do të jetë një linje përgjithshme që do të rikthejë ato një politik tjetër amerikane. Prandaj, a do të bëhet kjo e kontrolluar duke qenë një udhëheqës tjetër republikan që mos dëmtojnë institucionet amerikane, vijat e përgjithshme të politikës jashtme, uniteti që krijohet dhe konsensusi midis vendeve perëndimore, apo do të jetë një udhëheqës i fortë si presidenti Trump, i cili në një farë mënyre kontrollon jo vetëm këto linja, po kontrollon dhe individët që kanë qeverisjen e tij. Diçka që bëri përshtypje në fakt disa ditë përpara se të mbaheshin zgjedhjet ishin në rjet apo në media të ndryshme edhe amerikane, por jo vetëm edhe në Shqipëri, që ishte frika e republikanëve për një vjedhje të votave. Nga ato që ju keni parë dhe keni lexuar, se jam e sigurt që i ndiqni me shumë interes, gjatë procesit të votimit ka patur të tilla deklarata ose kontestime se mund të ketë vjedhje votash, apo kjo do të mbetet në fund të procesit kur të përfundojë i gjithë numërimi i votave? Sigurisht, unë mendoj që ishte një sensibilizim i tejkaluar për të justifikuar humbjen e votës në vitin 2020. Procesit në Amerikë nuk ka të bëjë me procesit në vendet e pazhvilluara demokratike, siç për fat keq është edhe vendi jon, ku manipulohet nga pushteti çdo gjë. Mendoj që ishte një proces i cili vërtet pati disa kontestime për njerëzit që kërkonin një vazhdimësi. Çështja e ballot boxeve, të cilët më falni, dhe të letrave të postuara për të votuar me diferencë nga dita e zgjedhjeve krijoi një shqetësim në politikën amerikane. Prapë ka diskutime, po unë pash që nga anketimi i opinionit publik, rreth 80% mendojnë që problematika e vjedhjes së votave, do të thënë, nuk është një problematik për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Njerëzit kanë besim të sistemi, megjithse rreth 72% të anketuar mendojnë që demokracia amerikane është nën kërcënim. Do të thënë, të gjitha këto tregojnë që vetë Partia Demokratike ka kaluar në një pozicion tepër të majtë, duke favorizuar disa politika të cilat nuk pëlqejnë nga pjesa tjetër e elektoratit, dihen si shqetësim në një formë edhe si kërcënim. Prandaj lufta politike në Amerikë është polarizuar. Edhe në këtë kuptim, edhe kontestimet rriten, paragjykimet për veprimet e kundërshtarit, por unë mendoj që sistemi është solid, për arsye sepse ndryshim nga gjithë demokracitë të tjera në botë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, niveli i balancave të pushtetit është i jashtëzakonshëm, është perfekt. Do të thënë, kemi një gjyqësor të pavarur, nuk influencohet, kemi një administratë e cila nuk vepron me komandat e pushtetit qendror, gjëra që ne i shikojmë me shumë zili nga ky skaj i largët i botës,
duke ditur se çfarë mund të bëjë një pushtet autokrat dhe si mund të sillet me jo vetëm me votën e lirë të popullit, por duke kapur gjithë pushtetet, siç është situata në Shqipëri. E kuptoj. Ne në fakt na pëlqen të ngjassojmë shumë Amerikës, por kur vjen puna te realizimi, pastaj mbetemi pak aty, nuk arrim të realizojmë dot. Të shpresojmë. Jo, keni drejt, ne na pëlqen Amerika, por ne mbajmë një autokrat i cili na duket se është si amerikan, por na duket nga brekushet që hiqet si modern, por në fakt politikat që realizon në vendin e tij janë katastrofike, si politikat ekonomike, si mungesa e transparencës, e logaridhënjes dhe gjithë institucioneve tjera të funksionimit të demokracisë. Mendo, ka 10 vjet nuk sjell asnjë gjë, mbahet vetëm me propagandë dhe populli një pjesë e tyre mendojnë se po e votojnë. Po këto është në nënkërcënimin që i bëhet administratës publike. Fakti i fundit është që edhe këtë vit që do vinë zgjedhjet lokale, bën një vend i cili nuk realizon asnjë investim të huaj, nuk ka një prodhimtari reale ekonomike, rrit administratën e tij në kufit e 200.000 vendeve të punës, që është diçka e pamenduar dhe jo racionale nga ana ekonomike. Dhe këtë vit që vjen do rritet me 2.000 vende pune administrata. Pse? Sepse gjithmonë mendohet jo si të realizojnë, domethënë dhe t'japim ti populli një mirëqenie më të lartë, po se si mund të ne të realizojmë mbajtjen e pushtetit me çdo mënyrë dhe në çdo formë. Zoti Nesha, unë ju falenderoj shumë për gjithë të analizat detajuar që bët në lidhje me zgjedhjet e 8 nëntorit në Shtetet e Bashkuara dhe falemderi që gjithmonë kur ne kemi dëshirë të kemi konsultimet tuaja jeni i pranishëm në erët në MCN. Faleminderit ju. Partia e Lirisë kështu është gjithmonë e hapur për opinionin mediatik. E prisja dhe diçka duke qenë se jeni nën kryetar në Mosgaboj i Partisë së Lirisë apo jo? Po. Por edhe në kuadrin e një diplomati të shkëlqyer diplomat karriere, duhet thënë. Faleminderit. Ju falenderoj. E faleminderit, miropafshim edhe ditë mbarë. Ishim me ish ambasadorin shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zotin Agim Nesho, njëherë ashtu është edhe nën kryetari i Partisë së Lirisë. Pa diskutim ka bërë një analizë shumë të mirë sa i takon zgjedhjeve, duke qenë se e njeh shumë mirë sistemin se si funksionon në Shtetet e Bashkuara. Ju gjatë ditës në edicionet informative këtu në MCN TV do të mund të mësoni edhe nëpërmjet kronikave dhe materialeve të përgatitura fundin e procesit të numërimit edhe pastaj se kush do të triumfojë në një garë të fortë për Kongres dhe Senat. Zgjedhja afatmesme këto që mbahen çdo 2 vjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një garë e fortë ndërmjet republikanëve të Donald Trump dhe të demokratëve të Joe Biden. Ne shkëputemi shumë shkurt dhe rikthehemi në studio sepse do të mirëpresim një shkrimtar për një libër të ri që kanë nxjerrë në qarkullim, është shumë interesant, nuk duhet ta zbuloj tani, vetëm pas pak.